Kryetaria e kuvendit Josefina Topalli në një ceremoni të veçantë ka përkujtuar të gjithë emrat që kanë luajtur një rol vendimtar në shpalljen e pavarësisë së vendit. Kryetaria u shprehu mirënjohje krerëve të komunave Prizren, Ulqin, Shkup, si dhe përfaqësuesve të pushtetit lokal në Vlorë, duke u dorëzuar aktet e themelimit të shtetit nga viti 1912 deri në vitin 1922. Ndërsa në një botim me vete për këta personalitete të shquar, do të shpërndahet në këto komuna e bashki për të pasur një dokument të tillë historik të atyre që themeluan shtetin shqiptar 100 vjet më parë. Deklaratën e pavarësisë, Topalli ka quajtur certifikatën e shtetit shqiptar. Udhëtimi shumë shekullor kurorzohet mrekullisht në Vlorë, por për të mbritur aty, shqiptarët bën betejë të gjata e të pafundme, kryengritje heroike, derdhen lumej gjako e ndezën kudo flakën e lirisë. Në shenjë mirënjohje, sot kujtojmë kryengritjet e Shkupit, lidhjen e Prizrenit, luftën e malësorëve të Veriut Mulqinin, Vlorën, për ngritjen e flamurit, për kuvendin e partë të saj, për deklaratën e pavarësisë, që për mu është certifikata e lindjes së shtetit shqiptar. Ceremonia u shoqërua me elemente artistike të cilët demonstruan këtë traditë e kulturë të trashëguar ndër shikuj, ndërkaq u recituan edhe vargje të poezive patriotike. Unë, byrë yt Kosovë, ti njoh dëshirat e heshtura, ti njoh ëndrat, errat e fjetura me shekuj, dalgën kur të rrah netëve të pagjumta, e të shpërthej do si vulkan, më mirë se kushdo tjetër, ti njoh Kosovë, unë, biri ytë.